Më mbrëmë atë ndëruar shikuas të televizionin blisë për e Sheva. Jemi në pra këtë muaj të shenjtë Ramazanit, ku nga mbetur edhe dy dytët që jemi lartë pra këti muaj të shenjtë Ramazanit dhe ne kemi do të kushtu një emision të tjilë dhe si prason të flasën lidhër me muaj në shenjtë Ramazanit që farë të mira, si alë ki muaj për çfarë begatia pra ka ky muaj i shenjtë i Ramazanit. Për mua sonte më sa fit në studio që li ka ardhë dhe ka përgjigjë ftesës është Suat Shabani imam në xhaminë fsh e fshatit Zhunis. Me brama zotri Shabani më mirë se edhe në studio. Me brama faleminderit për ftesën Reza Mirsoyje. Uh, ho gjenëruar pra që përmenda në fillim të emisionit do flasim pra sonte për muajin e shenjtë të Ramazanit, një muaj që e prisim me padurim pra për ardhjen, që të që të kalojmë këtë muaj së bashku pra të, ta këtë muaj të shenjtë të Ramazan, a mund të në se që farë të mira në sjellë ki muaj i shenjtë të Ramazan. Falenderime të takojnë Zotit, salavatet dhe salamat për Ega Merit, alisat dhe salam. Nuk ka dëshujem që Ramazani të thotë është muaj i zedhur nga Zotit Gjellëshanu, është muaj i bekuar, i cili nuk është si muaj të zakon shumë, është musafiri veçantë. Edhe normalisht që të gjithë njerëzit, dhe thotë që kanë të afrëm të tyre në diaspor, dikën prej tyre e presin më më veçantë, më me zemër, më me dashuri, më me gëzim edhe hare. Qof për shkak ndihmave materiale që ja ja japin ja apo qof edhe për shkak për përkrahjes dhe fjalëve të mira. Edhe ne do thotë e presim Ramazanin do thotë më mirë edhe më ndryshe se sa muajt e tjerë të zakonshëm të vitit dhe ky gëzim ma, i madh do thotë i pritjes së Ramazanit vërejtë edhe tek fëmijët tanë do thotë kur dëgjojnë për shembull kur shpërndahen takvimet apo kur shpërndahen do thotë fletushkat për kohrat e syfyrit dhe iftarit i vrem të gjithë fëmijët afro tek xhamia dhe kërkojnë nga një letër të tillë. Do thotë e vren gëzimin edhe tek ata, edhe pse ndoshta ata nuk obligohen me ajrim. Na duhet të gëzohemi për këtë muaj të bekuar Ramazan për shkak se këy me vete do thotë ngërthen shumë begati dhe shumë mira. Do thotë ka një seri pakosh të cilat do thotë i tërheq me vete dhe normalisht jo të gjithë njerëzit i tërheqin dhe i i përfitojnë këto pakot për të muajit të bekuar Ramazan. Kuptuat ai i do thotë ka kuptuar drejt se çka Ramazani, përgatitet për të. Për shembull, nëse i shikojmë gjëratat e arta të këtij umeti të parë ton, e gjejmë ata që pas Ramazanit 6 muaj rresht azik do thotë kanë bëu doa lutje o Zot për anën e Ramazanit. Do thotë ka qenë dert i tyre jo vetëm me kryqet Ramazan. Me qeti pranueshëm. Po, do thotë se ata ka qenë që ky Ramazan me këto benefite me mbetë e na, jo me shku do thotë me me ato edhe mos me i thith. Pastaj i gjejmë këto gjëratat të arta që do thotë para sa marr Ramazanit do thotë 6 muaj të tjerë kanë bëu doa që Zoti me me jamosu do thotë pritjen edhe mritjen e këtij muaji të bekuar të Ramazanit, pa shkak se kanë kuptuar drejtë realisht kush është ky mysafir dhe kanë ditë që ky mysafir si ato benefite të mëdha. Pra i benefiteve që do thotë i kisha veçuo, do thotë benefite shoqërore është edhe çështja do thotë e iftareve, do thotë që njerëzit edhe ata të cilët nganjëherë kanë konflikte, do thotë nuk kanë pëlqime dhe kanë mosmarrëtimes bua shkak shpeshher ki Ramazan që me i ul do thot me i bashku me qenë më më të butë me një tjetër më të mirë kuptueshëm edhe pastaj më një pas Ramazanit e, e shumë që kthej ata sken që ka qenë më arshme dhe kush është bërë shkak do thot që me ul të xokra normal është bërë do thot ki sebab ki muaj i bekuar i Ramazanit prej begative që i sjell ki muaj gjithashtu është se gëzohen të varfrit sidomos tek ne do thot në loginën e prishëve do thot është një traditë mirë që është e kahmoshme zakonisht shoqata jo qeveritare jo fitimprurse kujdesen do thot për të varfrit institucionet fetare bashkisë islame që para Ramazanit po edhe në mes Ramazanit po edhe para Bajramit, do thot i shpërndajn pako, kohë thot jashtë vitrave do thot të varfrëve më u tregu atyre që ju jini me neve dhe normalisht ne nuk duam të shijojmë këto të mira vetëm do thot me familjet tona por duam që të shijojnë edhe ju dhe normal këto bëjnë në shenjë bamirësie në respekt ndaj Zotit Gjellewala dhe atë që ka kërku Allahu, përshka këse ka thonë pejgamejë a.s. Ma a me nebi, nuk ka besu drejt në pejgamejë rëllëkun tem, a i dhe këntem, aji cili dhe të të fle, dhe të të barkë mbushur, nërse ku i shiju vetë dhe të, të është, apo flen do thotë do të, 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 të kishim bark zbrazur. Dhe krejt këto çështje që i ka përgatit, edhe i ka obliguar Zoti xhelalu të gjitha janë dobi të njerëzit. Allahu s'ka kujt jo përfitim. Krejt njerëzit me me ajhur pushteti i Zotit mbetet i njëjtë. Krejt njerëzit mos marrin gjurë Ramadanin, pushteti i Zotit prapë mbetet i njëjtë. Ne jemi ata që thotë se kemi benefite. Dhe normalisht këtë pikë për mbyllje që Allahu nuk ka bëu diçka obligative, obligative, do thotë e që në ketë obligim mos ketë dhe thot ursi dhe thot që cilat në ka shpallohës dhysa për tyre e dhysa i kalonë sekret në dinë e ti të pakufishme. Me gjithë të është pra <tune> i mëshirës, që farë mëshirë, si mund të apërfitojnë pra muaj i Normalisht Ramazani një kusisht dhe një heret prej benefiteve dhe prej begative që i ka, dhe thot është se vrejet më shumë më shira Allah të zogjel është më theksuar dhe më specifike dhe kjo vrejet dhe thot në dështë adhe tek pjestarat e feve tjera të cilët dhe thot janë më të but, më të sjellë shumë, ruhen prej muslimane do thot ne kemi kushitanë, për shkak Ramazanit ruhen, nuk pinin haptas, nuk kanë hajn haptas, do të me me respekt të Ramazanit. Dhe më kujtohet një rast, do thot që ka ndodhur në Siri e tregon një repet dietarëve, do thot ka qenë një yahudi, i cili do thot ka qenë kushim me një musliman, edhe kur ka ardhur ku ka qenë tre ditë yahudis me i ul fëmitë vet në mbesat që musliman nesër fillojnë Ramazanin 30 ditë s'kamu, ai me pi as me pjoj do të të haptas, për shka këndere dhe respekte që e kemi ndaj këti mujtë bëkumë Ramazan. Ajë do të të nuk e ka, nuk ka islamin, por do thot ka qen yahudin. Mir po do thot është munduar që me eduku e vladet e vet që do thot mos me mos me ngrenushim. Dhe transmetohet do thot treguohet nga kjo që kur ka vdek yahudia thot të mbram, në mbram, i thot e kum pa në ondër në xhenet. Edhe normalisht ju u mbrengos edhe kum thon çish është e mundur unë jam huaj edhe nuk e nuk, nuk po muj me kuptu si ka mundsi yahudia me hinxhenet. Çish është e mundur kjo punë? Se pa iman s'ka xhenet pa dek me me, me shadet. Edhe atëra thotë, e pyta atë Jahudin çka ndodhi, çu shpinën xhenet çka kjo punë kështu. Thotë unë e vërteta që kum jahutos si Jahudi, po për shkak të respektit të madh që kum pas ndaj Ramazanit këtij muajit bekum të Juvit, thot para se më vdesë më ka ardhur me leku i vdekjes. Edhe më ka thon ke pas me dek pa iman edhe me shku në xhenem, shikoj vendin ton ku e ke anën e majit. Mir po për shkak respektit 60 vjeçor që e ki Ramazanit, edhe si ki do të thotë si i sjell mirë me, me muslimanët në këtë gjënie, në këtë situatë, thot Allahu po do më shpërblet që mos më shkuti pa iman, mos më shku poshtë. Kë as namaz ka fal, as ka xheru, as ka shkon haç krejt, mirë po për shkak edukatës lart, Allahu e ka shpërblet thot me me këtë e, e Ka një herë do thot njëri bën diçka shumë të vogël, ama na kemi një zot i cili dhe thot, mirë Para do thot po shmir njerëz. Pra më ndaj yahudis ka qenë kështu mirëjoja e Zotit, po ndaj teje që ke tu që vite musliman, babën e ke musliman, nanën, gjyshtit kështu më më, më të ndërruar më intereson sa më të për këtë muaj të Ramazanit. Në fakt do të një përgatitje, jo deri sot ke pi alkool ose ke bërë diçka tjetër, prej nesër të fillojmë diçka këtë tjetër me ndrur në të tretën shkallë. Po, çfarë? Do thotë para se më dalte kjo pikë, kisha dashme të sqaroj ato pikët kryesore të mëshirës së Zotit, çfarë fitohet? Mëshira e Zotit do thotë realisht një fitore e madhe që mund të arrijmë këtë muaj Ramazan. Dhe nëse Ramazan, arrit, në Ramazan s'kemë mundësi të arrijmë kur shejtani janë të prangosur, epshi nuk është i aktivizuar. Kështu më radh, Më ja mua etjë kemi problem. Ndërsa sa i përket kushteve se si arrihet kjo mëshirë e Zotit i kanë para i kanë cek dietarët është e para për ti dhe baza që pato nuk pranon tasni vepër është el ikhlasu sinqeriteti. Çe këtë muaj të bekum Ramazan me bu me sinqeritet. Nëse don Allahu më të fal, a, do të thotë gjunat. E kjo normal ka shumë argumente. Argumenti i parë është do të thotë ajeti kur anon në sunen e Bejine, umiru illa li ya'budu Allaha mukhlisina din." Dhe nuk jo kom urdhëruar çetër, posta adhuroni Allahun me sinqeritet plot. Argumenti i dytë është hadithi e Abu që ka të sotu Buhariu dhe Muslimi, ku thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e uh, gjon Ramadanin me besim dhe bindje të se Allahu është problem, i falen gjunat e kaluara. Pra, i para sinqeriteti, kët Ramadan pa agjëroi se Allahu më ka obligu. As pa agjëroi që por unë pi babas pinonës, as nuk pa agjëroi që e kena hanë don familjare, por e kum kuptu drejt që është tyll e islamit dhe zbon pa to. Andaj do të thotë elo veten pa pi pa ngrën, e ruaj gjuhën të më shikimin tëm vetëm me agjëru si duhet këtë muaj bekum Ramazan. Nëse pleqot kush i dytë është kushti i dytë i parë do thotë i dytë është pa tjetër ky Ramazan mua që çka ka agjëru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Na nuk kemi krijes do thotë mosër më të mirë se si duhet mua adhuru se sa pejgamberi është vula pejgamberve krijesa më dashura zotë xhelalu ala. Allahu ka thënë për ta, ka të laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jo shembull më konkret, më të mirë e keni tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj nëse kërkojmë çush më adhuro Zotin, ato e, e kemi model. Nëse kërkojmë çush më usjell në familje me gruan, e kemi model pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nëse kërkojmë çush më usjell me kuishit musliman, e kemi model. Nëse kërkojmë çush më usjell me kuishit jo musliman, edhe atë e kemi model. Yrnek për çdo gjë. Kushti i tretë është pasja të do të thotë budu më largu pi gjunave. Nga sa gjunohet e arsojnë zemrën, edhe ta pamundsojnë me shiu edhe çat agjim që e të Ka thon pejgamberi sallallahu alajhi në hadith vërtet, i dhe edhneve ibnu Adem, thot, kur bën mëkat birja demet, thot, ju këtë bufi kalbihi nuk te te të të sëudan, zemën e ti vendosin i pike zez, i dhe tebe mu hitat, nëse pënduat, këthejet dhe thot, zemën gjenjën e për përbashma, që është e bardh, s'ka mu pike zez, mirë për nëse nuk pënduat, vazhdojnë gjino thot, vë kjo zemër thot, që ashtë mos, nuk mundrit, edhe shka vullosot, kjo zemër edhe mos, s'ka hajrë pisoj, a, a gjeron, a shkon haqa, s'ka ndjenja, kure vetë, a a pa a pa shion a gjirimin, valla di por i pa hungur pa pir çu di si hobi kam et sta fola edhe kushti do thot i katërt është pa tjetër do thot me u nga shëshuria e keqe se se le do thot e ka nga një shok që zakonisht e kalon ditën me ta kështu më radh mirë po kur ai shoku jo sa xheron kur ai si s'interesohet për falen namazit të ravi kur ai si s'interesohet më u largu pi do thot shumë problem do thot me shiu ket ibadet e të bukur jem me atë prezant. Do thot spa kur Ramazan do thot përmirësoje do thot shoqërinë edhe do thot arrin me ata që ta kujtojnë Zotin edhe ta kujtojnë do thot ket fe të bukur. Nësa sa çetër çështë çetër që e cekë do thot ë e... sa të përgatitur pra njerëz në fakt psiqikisht, oh. fizikisht me shëndet plot edhe për atë arsye se deri djep për që përmendat kanë bërë diçka shka... I, jashtë të feqin nuk e lejon, ndërka që prej njësra fillon veç më të no, shka kejnë ndryshe. Si qdo garë, dë thot, Ramazane është një olimpi olimpiade ma dhe një garë, dë thot festive, garë, vjetore, që nuk më bahen qdo herë, është në kodë saktume, Për shembull, e shohim në garën e vrapimit, do thotë profesorët edukatës fizike i përgatiten në zonë të tjera me me shumë të tjerë, do thotë si aspektin e muskujve, do thotë si aspektin e zhvillimit, aspektin e vrapimit, aspektin e konduksionit. Do thotë munduan maksimalisht të përgatiten. E shohim garën e matematikës, profesor 3-4 muaj para se me fillu gara, kurse ato me lloj-lloj metoda, lloj-lloj provokimi me në pyetje, do thotë me përgatitje nxënësin edhe psikologjisht edhe emocionalisht. Ja tash nuk është njësoj Çu kur i cili është i përgatitur do të thotë vallahun as kom nevojë për përgatitje se kom dije. Sukur kur ai i cili do të thotë u përgatit 3 muaj. Spo ku ai që u përgatit 3 muaj. Nëse sosh i përgatit sikur ke pas një muaj, siç e kush është më i qet, shpër tresh kur ti je ngar e ka kaluar mot emocione. A ke ka dije do thotë hi me vet besim. Në moment i shkurt, pak si kujtohet diçka, sprova zotit e u kontrollon kë. Do të ke ato që ka ditë shkon hoç. Pse? Për shkak të të pa kontrollom. Sot andaj duhet mos duhet më përgatit. Siç e duhet të mos përgatit moralisht, edhe normalisht duhet të mos përgatit pak me agjilim. Për shembull, e shohim pejgamberin Ali sallallahu alajhi wasallam, që thotë gruaja vet Aisha thotë nuk kam pa pejgamberin sa më tukë agjilim shumë më shumë se sa muaj Shaban. Pse? Për shkak se ka llogarit mjellje, do thotë ana me korr, të mirë në Amazon, Do thotë nuk ka shnisë sukur me startun në Ramazanin, pa agjilu ditë para për kish për Ramazanit, se me pas agjilu spa ku 2-3 ditë para Ramazanit që më u përgatit për këtë muaj bekon Ramazan. Normalisht njëjtë edhe çështë e gjunave, për shembull ai cili është adaptu, do thotë Allahu na rujt është provu me pirjen e alkoolit dhe, dhe edhe aj, do këto më edhe ai do thotë duhet patjetër me me stagnu këtë punë, por nuk stagnohet let për derisa do thotë nuk e përgatit veten para prakisht para mujt bekum në Ramazan. Pastaj normalisht ata i din e vetë se ne nuk e kemi përjetuar alhamdulillah këtë gjendje. E mos marr punën me pas pasojë negative, do thotë edhe kur bën punë mira, do të duhet me regjeneru, do thotë edhe me pasru çështje para mujt bekum Ramazan, në mënyrë që kur startojë kjo gar, me qenë do thot më i vetëdijshëm edhe më i fuqishëm si aspektin emocional, si aspektin psiqik, shpirtëror edhe kështu më rom. Ë, me qenë se është një obligim para prak i xhallorit që të përgatisin xhamatin popullin për këtë muaj të shit Ramazan. E jeni duke bërë një gjë të tillë me qenë se jeni edhe imam në në xhamin e fshatit Zhunit. Normalisht Se fakt, ka nevojë dikush më përgatitje treguese ç'i duhet më, më përgatit për me një Ramazan. Çështja e parë është elhamdullah që do thot, të thotë tash po folmi për, për gjendjen se kemi këtu, po flas tash protokollare në mënyrë që shkon në Ramazan, po do të flas në mënyrë trash. Ëh sa i përket tash kë fal Zoti do thotë ka edhe normal literatur që është për kthime të mëdha në gjuhën e të kaluar do thotë pak ka pas, por kjo nuk do thotë që hoxhallar me ne duar kryq me kuptu drejt, nështë edhe hoxëllarët si duhet, se nështë e kuptojnë për nga njëherë në iglijenza bënë vetën probleme dhe dhe kështë më rallë, se qëfar mu i o të ardhë dhe sa keme nevoj me përgatit popullin, në realisht mu shaban nuk guzojmë as me flejt, as do të nështë edhe me gjithë kohë për komoditet. Do të të vazhdimin që duhet me qenë ki mu i trajnur. Për shemë u dhe marë rast, shpesher më kujtojt, sa isha në zënsë në Medinja, do të ja. Ku marrë haqji pëse më ka që djali? As, dike, as nuk ku, shku, e di ke as ku kam shkuar çka më bë. Do të thash ku ka shkuar as të Islamit. E kjo thosh maksi u xhellarve. Nuk është presenca vetëm organizu hax. Nuk është presenca veç valla më përgatit për Ramazan, duhun edhe duka shrokun edhe duk kështu më radh. Atë në çështje që të normal, duhet të rregullu, mirë po jo pa të thersush më çdo herë më kon ato, do në frontin e parë. Frontin e parë është kur ti e përgatit xhamatin, psiqikisht, do thot me ligjata, literaturë, i tregon se kush është i bëj kur Ramazan, çka e prish, çka nuk e prish, Në Ma mal që jemaati mund të thotë s'ka më të lodhje të Ramazanit, hoxha e ku mbuk thoshë ku mbuk. A bon as bon. As bon as bon, mos më pëjt punën njëri do të thotë me kalu nik i ndi. 8 orë ka gjëru, mas 8 orëve i ka shkuar zënimi hoç, pse e ka bënë gabim se ka ditë se ka prish. Ku shofajtor tashu, bashësia e birat apo xhallarët. Andaj mos më pëjt punën vesh, do të thot me me të futu dikush me fol. O xhamia, akimi hrapi, ne kia ato organizo aktivitete tribuna, që fal zotit e kemi ato televizionet do të thotë që na keni ndëruar dhe me ftesën, bash mundësia, mundësi më komode, bash zotit nuk kemi pas, do thot asnjëherë në trojet tona. E ket komoditet, nëse nuk e shpëzojmë me bibindë që kemi më dhon parazi si para. Sa të ke para hoxhënderuar atmosferën në vendin ton për pritjen e muajit shenjtë Ramazanit ku në fakt unë shoh po flas personalisht në Breshevs, në vendin ton, që ka fillu në fakt që 2-3 vite mu zbe pak atmosfera Ramazani për shakë se edhe nuk binden edhe shumë në burë kafiterit ndryshme edhe aj që është agjeru hinë në kafiteri, që të më interesan këtu detaje? Normalisht ka njerës e cilët të thotë janë të rirumpi agjerimit, është mundja janë disa gjerat e cilë të thotë i thot, ka sektu islamin, mirë po një gjerë tjilë ti nuk, nuk të ebë komoditetin me dalë të thotë në kafe dhe kësë Po shkak se një gjë tillë jep imazh të keq, edhe dhe... sa ti përmbash mos respekt, normal. Edhe nuk mund me nuk mund me bashkë me karo, thot, zbehia, por, thot, të bashkë më thonë se ka radhë, do thotë interesime apo zbehja, por normalisht u do thotë përgjithësia non stop vazhdimisht bie te koxhallarët. E pastaj do thotë edhe thot, bashkëpunimin u marr me mediat. Ne kemi do thotë 3-4 media në Preshev, e normalisht nuk është normale me kalu edhe marr Amazon edhe pa mbajtur në emision. Kjo është e pakuptimt është. Sporti të të të, të hoxhallore bie kjo përgjësi. Se nëse jemi gjendje të thotë me me të bumë mjete materiale të thotë për diçka që ndoshta nuk është shumë e nevojshme, atësh ka mbetë për këtë punë. Kur na ke supet apo përgjësitë e popullit bien mbi mbi supet tona do thotë duhet të kemi do thotë përgjësitë algoritmin por edhe të të bëjmë aktivitete që njerëzit me ja bëu dashu këtë muaj të bekuar Amazon që edhe ata do thotë me pritje dhe me thon sot është do thotë blis për është në mision e ka lajmëru ta përcjellim çka po flet hoxha për Ramazanin pastaj te televizionet tjetër kështu më radh do thot me me, me i bën njerëzit kreativ që mos me sëreale, më lënë pasiv vetëm me shikuar seriale, filme kështu më radh çu është adaptu thjesht popullit e na me i mësuar me këto do thot televizionet që me pas kreativitet kreativitet sidomos këtë muaj të bekuar Ramazan s'po ku këtë muaj se në muaj kemi do thot të bekuar në gjatë vitit do thot në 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 jetën tonë hoxha ndërrum interesant kush është obliguar dhe kush është i liruar për këtë muaj Normalisht për të u planuar xhenimi duhet patjetër me i plotosur obligimet apo kushtet që i kanë para padjetarët. E para a për ty do të kosh kushti para është me qenë musliman, do thotë me me pranuar Islamin. Por ndryshe nëse do thotë a jeron i krishterë, një yahudi apo kushumrall në budist, do thotë ai vetë mund të marrë ndaj kish. Ai mundet me le të pa honger papim, por a xhenimi ti nuk është i pranuar te Zoti, xaleshanuhu. Do thotë ngasë kushti pranimi të thotë është çështja e, e Islamit. Pastaj kushti i dytë i pranimit është el bulugh do thotë obligohet me agjilim ai i cili ka hyrë në moshën më dhore që tek femrat është maharat, thot, më herët do thotë dikush varësisht për pjekurisë 10 vjet 11 vjet kështu më radh 12 Nëse tek mesh kujtoj zakonisht 13, 14 dhe 15 do të thot, obligohen, por nuk është, të thotë... se të ne e se fëmi. Do të shkojnë në të kuptime për saj se kjo është i rija dhe fëmi me, me, me Edhe përse realisht, dhe thot, zote i gjyshen dhe gjyshet që personalisht unë i kujtoj që moshën 7 vjeçore, 6 vjeçore na kanë na kanë shtimë agjëru ditën e parë të Ramazanit, mesmën në të fundit, ose deri në drek. Ai ka thonë për ty kur ia agjërimi. Do thotë, gëzimi i madh ka qenë kur ka ardhur, kur ka thirrë zonën e drekës na për prishme agjërimin. Do thotë edhe më tash kur ka ardhur koha i mi vetdisu dhe pse unë nuk agjëroj këtë Ramazan. Do thotë moshën 12 vjeçore ose 11 vjeçore. Pse ka ardhur kjo zotat? Po shkak para përgatitjes, para përgatitjes para prokë nga nga anëtarët e familjes. E ai bëra çka do thot pa kozbetë këna. Do thot haj se ki haj se fëmi, nuk duhet me shkon kët kontekst nga e gjejm prindin i cili e vlad, po shumme, djolë, ko, ka e vlad, për shemb një djalë për mall e ka, ka vajza, do thotë ai edhe e lën djalin pas sef. 22 vjet kjo është i ri mos punoje. Ai bon 4 vjet atë me ti ngrohtë fëmi. Do shtadë shtyt martesa haj se baba duke e limu. Përpara kanë qenë kështu gjënat e reja. Po shumme, e Usame i për shemb e gjej Musa me Ibn Zeidin pikë gamë sa më ka pas 45 vjet, 50 vjet e Bubekrin, Osmanin, Aliun, Omerin, këti ka Ku ka punë me caktu brigad ushtris, komandant e ka caktu Musa me Ibn Zeidin. Do shtyt njerëz pse mi ka zonë se ti tash e ke timonin dorë ti ke mama për gjësinë të armorisë për i të ashtë të kjeku. Ta të madhjetë u konë buri 4 djetë, e ka u theqë koma do dhëtë një ushtit e tërë, aso të gjemi i gjallë të të madhjetë, luen së një për e shenë e i lungë, si do dhëtë, që në kështë që ndalua di shka, mirë po, jo me ka lu konë të rësishme kësi gjera, ose me dhënë hajse e gjallë është i bukur, s'kone u një punu. Q me ndresht do të thotë si do të thotë shëndosh, nësa ai cili do të thotë nuk është me ndresht i shëndosh, do të thonë mbi e bitë obligueshmëria e xherimit, por shkak se ka thon pejgamberi selam, lapsi do të thotë nuk shkruan për tre persona. Njëri për tyre është ai i cili do të thotë është fizikisht smut derisa të këndellët. Kushti katër është do të thotë që mo të bëu farz obligimet, do të thotë është normal. Prezenca në këtë muaj të bekum Ramazan, jashtë Ramazanit se kjo obligim Ramazani pasën se ki kazo diçka, ose do thotë mos më qenë do thotë udhtar, se nëse je udhtar lirosh nga gjërimi me qëllim kompenzimi pastaj më vonë ose nëse nuk je i smur. thotë këto janë kushte që të bëhet obligim edhe farz agjërimi i muajit të bekuar të Ramazanit. Do të do ti përballë këtë për ndryshe nuk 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 zihet ki Ramazan se normal nuk plesohet Ramazani pa pa, pa kusht kusht në, në fjalë. Çështja tjetër që sikë do thotë në pyetja e dytë e kësaj pyetje është kush lirohet nga agjërimi. Normalisht Allahu ka thënë vetë ajeti e dimë apo pun nga tek ajeti ta ajo dimë çka ka thonë Zoti xhelalu ala yuridu Allahu bikum ul yusra wala yuridu bikum ul usr. Allahu dëshiron me këto obligime juve me ju lecu punët, jo me u ngarku. E Zoti ka thënë la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Allahu nuk e ngarkon askën për taj nga ajedimi, si të mundësia. Lirohet nga xhdimi ai i cili do është plaku i shtyr në moshë të thellë. Për shembull, nuk ka mundësi me agjëru. E tash e ke plakun 80 po vjen halon taravia pse më mundu plakun me agjru. Mundesh me e pagu me fedje për shembull, nëse ku plaku 50 ka ndonjë penzi të mirë ose ka djalin pasanik, e llogarit do thot 3 euro ose 5 euro ditën, 30 ditë që euro, është plaku i fuqishëm, është plaku do thot më më i fresht, vjen e fal edhe më me vullnet të ravin. Nëse i ka 80 vjet atë është i lodhur, i molisur, agjron pasaj që si ka mundsi të mos ravi. Andaj djali vet duhet me po rahmetin te baba i vet. Nëse ka mundsi të agjron, por nuk e ka të ngarkuar, është i lirum, por normalisht paguon do thot fidje apo do thot paguon do thot e bën shpagimin e mosagjerimit. Nëse do thot edhe nuk ka mundësi do thot financiare, atë kjo fjalë ka liru. As kanë u pagu, as kanë u kurrë hiç. Mirë është, po të na është se pa ka gjithë po vjen xhami, jo pas po mund me nuk marrësh me i fal travit, s'është marrësh. Kjo është drejtja që ajo po alhamdulillah. Tash do thot si ki mundësit, Allahu të kupton, e ki një zot që të kupton, e din që ka kiti, që farderti, kishë përbrengi, kjo nuk dhe thot që s'po agjeroj, edhe mos më gal me i fol, të rajvi dhe thot që është një kesh kuptim të, të mos agjer. Që, që është që qëtër që lirohet për agjerimit është motra apo gruja gjithënëse, dhe thotë, edhe ajo e cilë është të zonë. Normalisht tu duhet të arë një letër nga një mjeke, besnike, e sinqert, e cilë e një profesionin e saj, edhe do thot vjen motra ndërrum ose bien burri i saj në xhamin e e thot që ku është vullën në shkrimja e po thotë njekja që nëse agjeron, do thotë dëpsot e thminja, ose paksot qumë shumë shumë rallë. Nëse vërtetohet që nuk dëpsot, më mirë është më agjeru. Se Allah u ka thonë, u anë të sumu kajru leku minë kundu më të alimun. Më mirë është më bu sabër, më agjeru se kjo është më mirë për juve nëse ju e dini. Mirë për nëse friksot dhe vjen dokumenti i sak nga mjeku, atë normalisht në mbetë në fedva me thonë prish edhe normal e kompenzon dhe thot agjerimi për aqë dit dhe thot sa, sa kinejt pa agjerum. Gjithashtu lirohet nga agjerimi dhe këtë rast e ko haram me motra e cila do thotë është në të përmuajshmet apo në kohën e lehunis. Për muajshmet do thotë e dimte gratë që i vinë janë zakonshme mujore do thotë çdo muaj diku 7 ditë, diku 10 ditë kumë edhe do thotë të ka haram edhe me dash me agjrimi nuk pranohet edhe bën gjuna. E kompenzon pas Ramazanit do thotë as ditë sa i kanë kaluar. Ose motra do thotë lehun, e cila i zgjat rehunia 4-5 ditë më pak dukut më shumë, Edhe normalisht edhe kjo ka haram gjatë kësaj periudhe me ajrin që të mund të bekuar të Ramazanit, edhe normalisht lirohet nga xhirimi ai cili thotë ka smundje kronike, do thotë vërtetova që nëse ajron i keqsohet shëndeti i tij apo i saj. o xhiron i përmendë për disa çelë kushte duhet për për të qenë pra për të hyrë në muajin e shtet Ramazan dhe për ta agjëruar muajin e shtet, po rregullat e mundësisë sa agjërimi interesojnë. Për shembull, të ravijemi të obliguar të shkojmë të f, të f ftojmë mysafir në iftar, jemi të obliguar gjithë këto detaj më interesojnë se çka e lejon, çfarë rregullat e, e mënyrës së agjërimit. Normal prej bukurive të këtij muaji të bekuar Ramazan, do thotë ka shumë famë në fillim të misionit, prej tyre që do thotë i, i kanë veçuar le moja. Ti prek mi këto detaj që interesojnë për njerëz normal për normal. normal. E prej tyre është edhe çështja e namazit të Taravih që ka qenë praktikë edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam, do thotë është një shidet edhe është një sunet i fortë, thotë është një çështje e preferuar dhe na nxit Islamin atë. Andaj nuk bën muslimanit thotë me ilon edhe me janë shkalu të ravit, për shkak se të ravit janë zë bukurim i këtij muaji të bekur Ramazan, takon muslimanë mes vetë, shkëmbejnë për shëndetje, dashuri, fjalë mira, gëzim, bosheshje këtu më radh. Do thotë të obligim nuk është. Nuk është obligim fars, ose obligim vajib, thonë atë kur no. fjalës është tek në mëdhëbi on Hanafi si terminologji, çështja mm -hmm. që e iftarit, do këtu nuk e obligim, por Islami na nxit për shkak se ka thon pejgamberi ai cili i jep ushim agjëruset apo jep iftar, do thot e ka sevapin e ati që ka agjëru pa ju paksu ati ne do thot sevapi i agjëruset. Do thotë ke këto i ka saktu Islami që na do thot me rregullu statusin shoqëror, statusin familjar. Për shembull, nëse është normale me pas kanë er, mos më mëshën familje, nëse ti ja dërgon ftesën për iftar, do thot, ku me ditë sa me pas zemrën e ngurt, ku me ditë sa më pas probleme të zmadhume, ka më fillu me uzbutaj ose për po shembull nëse e keni familjar që iko nuk i ka kush është mirë, edhe ja çon vitin në fund të Ramazanit. Ky mund të më ja çuat atij i cili është në çosh katundet ose atij fshat tjetër. Mirë po ja ke çu familjarit, shka ki xhalmixha apo shka do koftaja, apo familjar farefis, do thot ja smut zemrën. Ë nëse janë në 20, thjesht vitër ai thot ki paska ka kujdes ndaj meje. Spas son pas harru. Automatikisht ajo ai hidrim do të fillon me ushua dhe me me usbe me lenë zotit. Zimi në sufër e kemi obligim apo se kemi raste që s'mund të çohen në në sfer an fakt shumica dërmuese do thotë dietarëve në këtë rast është edhe dietarët me mëdhëve Hanefi do thotë thonë që duhet më uçun sfer për shkak të niyetit më shumë edhe dyta më uçun sfer s'pa edhe vetëm një gëllënk ujë me pi për shkak se edhe fete të tjera do të, të kanë agjërimin e tyre mirë po ata nuk shohin sfer ka thon pejgamberi sa të saharu fa inna fi sahuri baraka do thotë Çorini Sufirin gazën e Sufir ka bërë dhe ka thon dallimi mes ajërimit ton edhe ajërimit tek kriteret dhe jeudive është se na çonën Sufir ata nuk shonë Sufir. Do të me meqenëse është muaji i mëshirës të rinj janë të përgatitur që të vrapojmë më shpejt, në fakt ata këtu të, të keni informata për këtë muaj shit Ramazani që mos ta humbi këtë mundësi normalisht për muajin e Ramazanit. Për shembull këtu për shemb është më pak është theksuar më Kosovë koleg shokë tregojnë Për shembull vin organizata të ndryshme, do thotë të jashtme, do thotë evropiane, edhe e hapin një kurs intensiv. Edhe thonë se ila e, e marr kursin, do të diplomën e këtij kurs intensiv, mundsohet puna në Gjermani kështu më radh. e mirë, nuk është punë thjesht. Edhe shikojmë këta do gjemë të gjem të rit që përgatiten dhe aplikojnë dhe rrin net pa xhum. Jo në gjenje lloj lloj njësime për dorë, lloj lloj pagese, vetëm me u fund kurs. Ai kursi zgjat një javë. Rrin një javë pa xhum, pse? Sepse mas një javë vetë që kanë komoditetin e mirë, do thotë, e bojnë kabull. E tash na kur e drejt që na një muje kemi brenda vitës, ka muje tjetër, nëse nës do të të sfokusohme që me e dhonë atë maksimumin, atër shkam bete do, do, do të të mua tjerë s'kemi mundësi. E Allahu do të të i ka pru të gjitha, do të të qështjet, e ka përgatit Ramazanin që në liroj neve prej brengave gjunave, i ka, lidh, i ka prengoshi të në gjindë kështu më rallë, më në mënyrë që na të jemi më të lirë edhe më komod me me varru. Pra ta sy Allahu thot: "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." shpejtoni në falin Allah e Allahu xhaleshanu duke bëu do të thot vepra të mira dhe kështu me radh, nga sa përmes kësaj fale ju e fetoni xhenetin e Zotit xhaleshanu i cili është përgatitur për njerëzit e devotshëm pra për ata që bojnë punë të mira, agjërojnë dhe kështu me Në fakt për agjërusin ka për dy gëzime kryesore, të cilën ne ato normalisht ë si ke dunia do të që ka do të gëzime për njeriu kur e kalon të thot testin e e vozicjes leskjerat kështu më testin e pranimit në fakultet gjithë i madh ose kur uh, pas takimit me një vajz, vajz e i thënë përgjigje pozitive, vesh ai që e ka përjetu këto dimë të kallëzuese, është gëzim i madh. Do thotë nuk nuk gzimit, e mban veten pikë gëzimit këto moral. Kështu është edhe puna dhe gëzimit në ibadete në adhurime. Ka thon pejgamberi alayhi salatu sallam, "Li saimi farhatan", për ajrusin kemi dy gëzime, thotë. E para është farhatun inda fitrihi. Do thotë gëzimi në uh, kur e çeli në momentin kur e çeli iftarin, gjithë të pa hungur, pa pikë, këto moral, buzët janë tha, është dobësu trupi, në atë moment e që e liftarën, dhe dhe gëzohet që e ka kalu një ditë Ramazanit, edhe gëzohet që Allahu i dha shëndet dhe mundësim më agjeru këtë ditë Ramazanit. Ferhatun e ndë lika i robihi. Kë gëzimi gjiganta, ja pak o ma ma është gëzimi ma i malë kura të konë zotën e vetë. Kura të konë Allahu në zotën e dhe, dhe shëfë që Allahu është i busqeshur më të. Allahu është i knashur dhe kur i shesh shpërblimet çka ka përgatitur Zoti derë special xhenet ka përgatitur hyri kështu më radh lumej gota krevet nga mendafshi do çdo gjë që syrja se ka pa po as vesi s'ka dëgju për të as menjëherë si ka shku dikujt që ka ka gjëra të bukura do të thotë njëri mbetet i mangjepsur. Para mendo ë pranohesh me një farë film gjigante për shembull evropiane, edhe tash thojnë çoj aplikimin. Edhe plesoj këto kushte. Nëse ti e çon aplikimin dhe plesoj këto kushte, të vjen përgjigja pozitive. A shkon me gzim të mall me pritën do të thotë, më u taku me pronarën e asaj firme. Do shkon edhe nuk dish më për shkruan, nuk dish më për shëndet, nuk di sa më fërndru. E pra mendoni ke njërin me këtë firmë të vogël, me këtë pasuri të vogël, po e kaq e do dhote, të thotë emocional ti me këto çka mbetet me Allahun xhelshën që të gjitha pas, pasuritë të kësaj bote janë në duart e ti dhe pasuria e tij është e pashtashme po zhinderuam më tresën për kuru u obligim Ramazani që duhet muaj beku Ramazan do thotë ka hyrë obligim për dhote? herë të parë u bë dhe obligon në muajin Shaban do thotë o fjala muajin Hanor në muajin Shaban në vitin e 2 të Hijrëtit dhe pejgamberi sa të sam, gjithsej ka xhuru në, në, Ramazane në muajin 11 do të hijri në muajin e Rabiul Awwal ka dek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe nuk ka mujt me emri Ramazanin e 10 me radh. Andaj pra u bë obligim në muajin e 2 të Hijjetit, edhe normalisht ai ka xhuru Ali sallallahu alajhi wasallam pejgamberi Allahut gjithsej në në Ramazane dhe ka vdek Ali sallallahu alajhi wasallam në muajin e Rabiul Awwal në fillim të muajit, do të thotë nuk ka ardhur me arrit me xhuru muajin e 10 të muajit bekuar Ramazan. Do të thotë vitin e 10 radhazi. Kam gjendruar me qësë se nërgadarë radhën minutat fundit të emisioni, besoj se sa të pak vetëm i prekëm që të temat, me qësë se ka shumë e folë për muaj në shetë Ramazanit, Ö, është një emision pak u fi, po është mesaj juaj për fund drejtuar gjithë shikos dhe rizionit Blitz Bresheva në prak të muaj të shetë Ramazanit? Mesaj normalisht është me i tregu, do thotë popullet që kjo muaj nuk është i zakon shumë, muaj do thotë bjen pako gjigante me vete, leti thithim këto mirësin këti muajt bekur Ramazanit, është nata e kadrit, është Kur'ani që Allahu na ka ngritur me të si popull, nga se gjejmë që kush ka pas punë me Kur'an është ngrit. Për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas punë me Kur'an, Allah e ka zgjedhë si pejgamberi më të mirë, e ka zgjedhë vullin e pejgamberëve. Nata e kadrit pse u bova veçantë, por shkak se ato ka filluar me zbrit, Kur'ani, pse Ramazani u boi veçantë për mujve veçan, që për shkak se ka zbin të Kur'anit, pse Xhibril alayhis salam meleku i boi veçantë Zot i Gjallëshanu, për shkak se do thot ë ka pas punë me me librin e Allahut Azza wa Jall me Kur'anin. Andaj ti kuptojmë drejt këto specifika, edhe normalisht të përgatitemi dhe të startojmë do thot të gëzuar, të lumtur do thot me muajin e bekuar Ramazan, nga se starti i fuqishëm na me kuptuar që kemi me kalu mirë. Starti i dopt dhe jo vëmë mall, na frekson që ne kemi kaluar mirë këtë muaj bekuar Ramazan. E lutoj e Madh që Allah të na paranoi këtë muaj bekuar Ramazan, na mësoj të kalojmë ashtu siç është më mirë, edhe të na bëjë për atyre që lirohen nga zjarri i xhenemit në fund ja të muajit bekuar Ramazan. Zoti ju shpëlbel për tësin. Ju faleminderit shumë. Zoti ju shpëlbel për minutat që i ndajtet për t'ia treguar njerëzve atë që është e mirë dhe e hajrit. Faleminderit Zotit i faleminderit që u përgjigje ftesës, do të shërojmë shëndet dhe punë të mirë. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Të nderuar shikues të televizionit Blis Preshev, ardhëm në fund të këtij emisioni ku gjatë këtyre minutave për pas rastin e Hoxhit nderuar Suad so Shabanit na shpjegoi për lidhur me mënyrën e agjerimit, rregullat të cilet pra i lejoa dhe çka lejoa, çka nuk lejoa. Ju falenderoj për vëmendjen, natë mirë, mirupafshim, sonë të tjera të radhës.